I gjithë strumbullari artistik i Agim Sula janë rënjat, priardhja. Piktori i dhjetra ekspozitave në galerinë MNZ të Evropës dhe Shteteve të Bashkuara sjell pak nga krimtaria e tij në Tiranë. Mikpritësja nuk është galeria kombëtare e arteve, që në fondin e saj zotëron vetëm një pikturë të artistit të vlerësuar me dhjetra çmime të rëndësishme ndërkombëtare, por një ambient privat. E vetmja që prishrendin e pikturave që imnizojnë moshën e pafajsisë është kjo tablo satirike. Mban një ombrel dhe i thot atij që ka nevojë mos kimë raksa ta zgjithun problem, po që në fakt e ka pa mbrojtje si për ombrelin, mbetet fjalë kot. Për të qëndruar te aktualiteti dhe si një artist që me veprat e tij flet mbrojtjes së mjedisit, ligji për importin e mbetjeve e shqetëson. Nuk e di se si funksionoi, se çfarë do vi, po që fjala pler nuk e ka për zë dot që të vinë në Shqipëri. E fundit punë për të cilën Agim Sula u vlerësua me çmimin e parë nga Derwent Art Prize, një nga konkurset më të mëdha të vizatimit, është Refugjati. Në duar ka një karikaturë për Donald Trump, me të cilin do të prezantohet në Rana Luria Award, një konkurs në çadrën e Organizatës së Kombeve të Bashkuara, për karikaturën që shpreh më mirë principet dhe shpirtin e saj. Është një karikaturë e lindur, ka një lloj magjie. Të keqe të mirë këtë se dim.